Nderuar zoti kryeministër, të nderuar kabinet qeveritar, të nderuar kolegë deputet, qytetarë të nderuar. Unë do shfrytëzoj këtë minutash timen të rezervuar për në këtë pikën e jashtë trendit ditës, dhe do të mundohem brenda 30 minutësh të paraqes katër çështje. Aktualisht është duke shku fushata sensibilizimit për regjistrimin e fëmijëve ose personave të paregjistruar deri më tani. Dhe një punë mjaft mirë është duke bërë Ministria për e Pushtetit Lokal dhe Ministria e Punëve të Brendshme. Me këtë rast po ashtu ftoi edhe komunat që ta bëjnë një punë proaktive, kuptimin asaj që të bën ftesë që kjo fushatë të intensifikohet. Për faktin që është një prej vërejtjeve dhe që japet zakonisht në raportet qoftë progresit, qoftë raportet e tjera, ku akoma kemi fëmijë edhe persona që nuk janë të regjistruar në regjistrat civil. Po ashtu edhe shoqënia civile sigurisht që duhet të luajë një rol jashtëzakonisht madh, edhe organizatat cilat merren po ashtu me këtë dukuri që mos kemi personat pa regjistruar në Kosovë dhe tjetë një punë më proaktive nga gjithë mekanizmat cilat merren me këtë punë që së kemi asnjë të regjistruar. Sigurisht unë do të munduam që përpos vërejtjes dhe kritikave të lavdoj edhe punët e mira të cilat bëhen. Në këtë rast më lejon që të komplimentoj ministrin për arsim, shkencë dhe teknologji, i cili e vërtet kërkesave tona po i përgjigjet në formën më të mirë, mirë po gjithnjë kërkohet që të bëhet hala punë më mirë, se kjo fushë e tina është shumë e rëndësishme për komunitetin cilin unë e përfaqësoj. Po ashtu edhe komunat Gjakova ka bërë disa investime në vendbanime ku banon komuniteti egjiptian, edhe Kpeja, Istogu dhe vendbanime tjera. Kjo praktikë është mirë që të respektohet ose të ndiqet, për shkak se nuk jemi të interesuar vetëm të shohim gjonat të këqija, po në rast se bëhen veprime të mira vërtet që ne ato do t'i lavdojmë. Një shqetësim jashtëzakonisht i madh që po ballafaçohet komuniteti egjiptian gjatë gjithë kohës në tërsi, është i vetmi komunitet i njoftën me kushtetut, i cili nuk ka qasje në radio-televizion publik të Kosovës, në RTK. Në gjithë përpjekje tona të vazhdushme, ndër vite, edhe tash të fundi, prej që unë jam deputet, jam përpjekje të vazhdushme që tentoj të respektohet kushtetuta, ligji për të drejtë dhe intereset e komuniteteve, ligji për RTK-n, ligji për mediat, absolutisht ka fusha ku na jepet kjo drejt që edhe komuniteti egjiptian të ketë hapësirë mediale. Mirë po, fatkeqësisht deri më sot, me gjithë kërkesat e parashtruar për një takim të mundshëm që ne të analizojmë, të na jepet një mundësi ta kemi minutazhen në RTK, akoma nuk kemi arrit. E ftoj kryeministrin dhe personat përgjegjës cilët janë thirrur për me implementu, me respektu ligjin, që të na ndihmojnë këtë proces, edhe ne të kemi minutazhen në radio televizionin e Kosovës.